Studio po i flasim këtu nga rruga C në Prishtinë, ku sipas policisë ka ndodhur një vrasje. Pra shihet që këtu te kjo rruga C, pra te rruga Ndoje Përleshi, ka forca të shtuara të policisë, ambulanca është edhe forenzika, pasi dyshohet se babai ka vrarë birin e tij. Në bazë të informacioneve dhe bisedimeve që ne patëm me disa banor këtu dhe që deshën të mbetën kështu anonim, thanë që bëhet fjalë për Skënder Krasniqin, i cili është ndërmarrës këtu në Prishtinë dhe i cili ka vrarë pra djalin e tij Albert Krasniqin. Policia aktualisht është duke hetuar vendin e ngjarjes, megjithatë kanë bërë me dije që në vend të ngjarjes është gjetur edhe një revolver e cila është konfiskuar pra nga policia. Ne gjithashtu kemi marrë vesh vet Skënder Krasniqi, pra ka lajmëruar policinë pasi dyshohet që ka kryer këtë vrasje, pra ka vrarë të birin. Aktualisht këtu po qëndrojnë shumë banorë në fakt të këtij kompleksi ku dyshohet që ka ndodhur ngjarja. Janë me gjas miq të familjes Krasniqi, të cilët po qëndrojnë këtu dhe po presin nga policia ndonjë informacion se çka në fakt ka ndodhur. Trupi i të ndjerit ende nuk është ndjerur nga banesa. Këtu janë ekipet e forenzikës dhe mjekësia ligjore, të cilët deri tani pra ishin brenda pra në banesën ku dyshohet që ka ndodhur ngjarja.